très, de, né, très, c'est mal là. Alors, go, ouais. N'alta chauffe. Bravo, princesse. Oui, moi, je. De, né, strengo, yo, alpi, l'ingresham. Les ouvres. C'est quoi, bon, hein? Oui. Bravo. Bravo, Alexei. Ne. Scabone. Eka. Bravo. Re. Eka. Tre. De. Ne. Devizonas. De. Ne. Strangoye. Scabone. Bravo. De. Ne. Strangoye. Terhecesham. Bravo. Check it out. Bravo. Lixe. Tre. De. Ne. Allergove. Bravo. Daltashov. Bravo. Kush dhembi. Bravo, ditria. De. Ne. Shtrëngoj edhe. Tërheqe. Hajde, hajde, hajde. Edhe pak, edhe pak. Qka ke bo? Bravo, mare. De. Ne. Ngreshëm. Levizë edhe anësh. Grej, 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 grej. Qka bo ne? Lërgove, zërra. Ne. Lërgove? Dë, ne. Re. Re. Qa bo babi? E hike? Re. Dë, ne. Shtërëngoj, re. Bravo! Largoje? Jeki? Hajde. Nalit, bravo! Dë? Ne? Qka ke bo? E jeka pëmben! Bravo, Rehena! Tre? Dë? Ne? Uj! Bravo, anda! Oh, yeah! De... Ne. Ngrehe, Doana? Alergove? Nale ta shofim? Bravo! De... Ne. Ngrehe? Ngrehe shum? Bravo! Ngrehe? Hajde, edhe pak. Qka ke bo? E heqa. Dhe, dë, ne. Ndallu marrë të shumë. Bravo. Dhe, dë, ne, tërheqe. Edhe pak. Bravo, Sihana! Dë? Ne? Në është mujta. Nale të shopim? Nuk e mujt, shëfë e mirë. A është ato? Bravo! Dë? Ne? Shtrëngoje tërheqë. Bravo! Dë? Ne? Tërheqe? Gjë. Shumë, shumë. Shumë. Bravo. Lërgove? Qka ke bo? Eqa. Nalë të shokë? Dë. Ne.
Greke, ja? Na, Lita, shofim? D, ne, nga e nërti? E largove? Ku është malë? Ska ke bo? Zira. E? D, ne, të shërëngoj, të rrheqe shumë? Po. Bravo! Na lutë shohim. Bravo, bravo, bravo. 3 2 Ngreshëm, shoh, shoh. Çka ke bëu? E kuaj. Kost. Ja. 2 Ne. Edhe pak. Tre, dë, ne, të rrheqe shumë. Hajde, hajde. Ga dole, ga dole, edhe. Eko. Nalë të shopë. Bravo! Ne, gre. Nalë të shopë. Të rrheqe shumë, të kam jetë. Bravo, Eren. Dë. Ne, shëngoje të rrheqe. Tre, dë, ne, të rrheqe isëm. Edhe pak. Aja. Qka bone? E ka bomen. Dë, ne. Greje shumë, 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 shumë. Tre, dë, Ne, shtrëngoje, edhe ngreje shumë. Hajde. Hajde, hajde, edhe pak. Ku me domi, ku pi domi. O, që domi këtë karë? Liri, që rëko është domi te përparësja? Që si ta është doktori, a, ka pe me dur, afro që të kamera? Bravo! Bravo, Liri, nalë të shumë domi domi. O, bravo. Apoçona. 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 Apetjute. A komun de joa? Po. Nadia da tanta? Ušeka. A te plan de onde? Da. Ai novo e doa. Jo. A tu flow de fama. Jo. A tu me bota em pista. Jo. Cool. Quanto já bota? É doa, né? Eu de hoje. Lá? Eu de hoje. Viraj. Joa? Bravo. Abra o pato. Abra o pato. Abra o pato. Apo e pak, a ke qesa jo? A u krya? Epe pak, epe pak. Apo e pak gojen shum, apo e gojen shum, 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 shum. Shota jo, a? Tua? Edhe dentisti të të fa shota dhe dënë shumë, apo? Të të e shumë, dhe një mirë dhe sa, dhe një sa dënë shumë mirë, apo? Ok.
Lan ya. Bora ya pasta with the zombie that he got it. Hey, princess. I mean, I passed past this little brown fashion box. Yeah, it's all in bunch, it's just yes, more. I like what's in the long. Super cute. Bravo.